Nëse i monën men ëndrat, si e të flet mas mirë ti në botë. Për njerëz që ushtrojnë gjumi është pjesa kryesore e ditës. Mënyra që ush flen dikton direkt mënyrën që ush rikuperohesh. E nëse nuk flen mirë, as rikuperimi nuk është cilësor që rezulton në zhvillim më të vogël muskular. Ekspertat na tregojnë që janë 3 lloje të gjumit: i lehtë, i thellë edhe REM apo rapid eye movement. Gjumi i lehtë është faza e parë e gjumit sapo të kallëzon gjumi. Trupi fillon të relaksu, frymëmarrja ngadalësohet edhe ti kalon prej active mode në sleep mode. Kurse gjumi i thellë është faza e dytë. Këtu ndodh pjesa më e madhe e rikuperimit fizik. Muskujt relaksohen plotësisht, nis lirimi i hormonit të rritjes edhe trupi fillon të riparu. E REM sleep është faza e tretë, atëherë kur ja nis me pa ëndra. Këtu truni bëhet aktiv, përpunohet memoria edhe përmirësohet sistemi kognitiv. Me pak fjalë është kur truni rifreskohet. E tash vjen interesantja. Një trend që po qarkullon online po thotë që një përzimje prej sodës bukës me pak ujë, vitamin C edhe magnezium mundet me bë që trupi me hy më shpejt edhe me qëndru më gjatë në fazën e REM sleep. Ideja prapa kësaj është që magneziumi të ndihmon në relaksin e sistemit nervor edhe të muskujve. Vitamina C me ndihmu në balancimin e stresit oksidativ, kurse soda e bukës me ndihmu në balancën e pH në trup. Kombo e frekshme apo? E po me këshyr kimikisht, jo qaq. Asnjëna s'është e dëmshme për organizëm. Po prap, kombinimet e tilla nuk i zaventësojnë zakonet e shëndetshme të gjumit, si orari i rregullt, ambienti i qetë edhe më pak kohë afër ekranit. E ti kallëzëm, a e kishe provu këtë kombo që u bë viral me të ndihmu me flajt më mirë, ose nëse e ke provu, tregon a ja ka vlej. Kurse si gjithmonë, mos harro me po follow Urban FM krejt platforma sociale, se dhe subscribe në YouTube.